Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, është takuar me banorët e lagjeve 17 dhe 8 të qytetit, ku ka theksuar se do të vijojë puna për t'ia ndryshuar faqen Durrësit. Të gjithë ju jeni dëshmitarë të transformimeve që po ndodhin në Durrës dhe që do të vazhdojnë pa dallim në të gjitha zonat e tjera edhe të Bashkisë së Re, deklaroi Dako në takim me banorët e lagjes 17. Sot angazhohem solemnisht përpara jush, edhe përpara atyre që na ndjekin nëpërmjet mediave, që do të filloj puna për mbylljen e këtij kanali. Këtë javë do fillojmë me pastrim. Këtë javë do të fillojmë me pastrimin këtë javë. Mbas zgjedhjeve do ta mbyllim kanalin. Ne jemi të vendosur për të vazhduar transformimin e madh të qytetit Durrësit. Dhe ju jeni pjesë e këtij transformimi të madh. Edhe në lagjen 8, kryebashkiaku dhe kandidati socialist Vangjush Dako është pritur nga banorët e zonës, të cilëve u premtoi se do të vazhdojë punën për përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre.